Zë tri Haxhiu. Faleminderit kryesues, përshëndetje për juve, kryetarin Qemal Ali, kolegët, asamblesë, drejtorat, gjithë pranishëm dhe gjithë qytetarët e komunës sonë. Arsyeja pse vendosa me marr fjalën është kjo, e cila do ta lexoj në vazhdim. Unë e Gzim Haxhiu, antar i lëvizjes vetëvendosje, vendosa që sot ta bëj publike dërheqjen time nga lëvizja vetëvendosje për arsye parimore dhe ideologjike. Pas një periudhe reflektimi dhe shqyrtimi të thelluar, kam arritur në përfundim se vlerat dhe parimet që më hëqen kur u bashkova në lëvizje nuk janë në përputhje me parimet të cilat u ndjek. Ky është një vendim të cilin nuk e kam marrë me lehtësi, pasi kam pasur një nderin të jem pjesë në lëvizje e cila në disa aspekte ka dhënë kontribut pozitiv në jetën politike dhe shoqërore të vendit tonë. Megjithatë, pas shqyrtimit të thelluar të citatës dhe duke parë mungesën e meritokracisë në të cilën është thirrur lëvizja gjatë kohës së mëhershme, mendoj se është koha e duhur për të marrë këtë hap. Ky është një vendim, ky vendim nuk është i lehtë, por është i nevojshëm për integritetin tim personal dhe për parimet të cilat unë i mbaj. Faleminderit për mundësinë që pata të jem pjesë dhe të kontribuoj në rritjen e lëvizjes dhe shpresoj se të gjithë së bashku do të angazhohemi për të mirën e shoqërisë dhe të qytetarëve. Tash tutje aktivitetin politik do ta vazhdoj duke qenë i pavarur. Faleminderit për fjalën.